2016 ka nisur me aksidente tragjike në rrugët e qarkut të Shkodrës. Një aksident i rëndë është regjistruar në kryqëzimin e Darqit, në aksin rrugor Shkodër-Velipoj në qarkun e Shkodrës. Ka qenë ora 1:00 PM, pikrisht në orët e para të vitit 2016, kur një automjet është përplasur për shkak të shpejtësisë të normave të lejuara. Katër plagosur kanë mbetur nga një aksident rrugor në aksin Velipoj-Shkodër. Ngjarja ka ndodhur tek kryqëzimi rrugor Darqi-Shkodër, ku drejtuesi i mjetit tip Mercedes-Benz ka humbur kontrollin duke rënë në kanalin e rrugës. Përpasoj, drejtuesi i mjetit, 43 vjeçari, është plagosur dhe ndodhet në gjendje kritike për jetën në Spitalin Rajonal të Shkodrës. Policia ndodhet në vendin e ngjarjes dhe po eton për zbardhjen plot rrethana të këtij aksidenti, i cili nis në këtë 2016 me aksidentin rrugët e qarkut të Shkodrës. Shpresojmë që ky të mos jetë një augur i zi për aksidentet rrugore në territorin e qarkut të Shkodrës. Të plagosurit po ashtu kanë mbetur edhe 3 pasagjerët që ndodheshin në automjet. 2-3-12 vjeqar me inicialet MB dhe MT, si dhe një 20 vjeqar me inicialet AT, të tre banues në Dajqë të Shkodrës.